Sot kam rriturna dhe trupi 24 vjeçarit Viktorian Picaku, i vrarë para disa ditësh në provincën e Barit në Itali. Trupi të riut kam rritur në Shqipëri përmes sportit të Durrësit, qytetit të cilin banon edhe familja e tij. Në Durrës trupin e pajet Picaku të kanë marrë familjarët e të afërmit. Sikurse është njoftuar, 24 vjeçari Viktorian Picaku është vrarë me dy gusht në sheshin Abazia në Barit të Italisë. Ai u ekzekutua me dy pluma. Picaku ndroi jetë menjëherë pas së shtënave. Në momentin e sulmit me të ishte edhe vëllai i tij. Dy autor të dyshuar që vëran të riun shqiptar janë vetë dorëzuar pranë autoriteteve italiane 24 orë pas ngjarjes. Prindrit e Picakut, Lek dhe Kristina Picaku, apeluan për ndihmë nga instanca shtetërore për të sill trupin e tij në Shqipëri, por ishte një familje e pasur në Korratu të Barit që pas fushatës së solidarizimit nga shumë qytetarë italian për Picakun, pagoi shpenzimet për transportimin e trupit në Shqipëri. Ndërkohë shumë bashkëdhëtar të tjerë në Bari kanë kontribuar për të mbledhur shpenzimet e varrimit.